Ka shkuar më së keqi tentative e të tovari që të reguloj dokumentet e Bulgaris për të shkuar në Danimark. Në një njoftim të policisë e tovës, bët e ditur se një shtetase e Bulgaris në 27 të vjeqarja, me iniciale e BM nga qustendili i Bulgaris. Ka denoncuar në polici veprën me dëtyrym që i kanë kryur tre persona nga të tova, identiteti të cilve nuk është bërë i ditur. Si pas policis, tre të, të tovarët ishin vesh me burin e 27 vjeqares që të vinë të tofë, që të në të që nënshkrua një dokument me të cilin njëri prej tyre do t'i mundsohe që të marrë letër njoftim të Bulgarisë dhe më pas do t'u udhë të të në Danimark, ndërsa për këtë shërbim do të paguanin 250 euro. Pas që janë dakurduar për detajet, të mërkurën brëma qifti bulgar ka arritur në Tetov dhe me tre të tovarët janë takuar në një lokal hotelerik në Tetov, por më pas janë shfaqur disa probleme dhe mos mërveshje, pas që një nga të tovarët ka kërkuar që është tetasja të vendos kuror ma të. Ajo nuk është shpajtuar me këta atëher një nga të tovarët kanë zirë thikë dhe është kërcnuar se do t'i therë, me që rras e bulgaris e kanë nëshkruar dokumentin dhe dy persone kanë dërguar në hotel. Që Sido mos si ke i kanë marrë lëtër njoftimi dhe 150 leva, njofton policijet e tovos, pa dhënë detaj se në cilin hotel kanë qëndruar dy shtetasit e Bulgaris. Si pas policis, rethorës 22 qifti bulgar ka arritur që të ikën nga hoteli dhe me vetur që ka kaluar rasisht, kanë arritur në pikën e pagesës në Glumov, ku edhe kanë denoncuar rasti në policinë e Gjorqe Petrovit. Janë marrë masa për zbardin e plotë të njarjes, identifikimin dhe personave të involvuar dhe detajet lidhur me këtë.